Teuta është skuadra kampione e kategorisë superiore për sezonin 2020-2021. Djemtë Detit shënua një fitore të thellë 6-1 ndaj Apolonisë në një ndeshje ku diferencat ishin të dukshme. Pas mbarimit të lojës në Durrës shpërtheu festa e titullit kampion, që erdhi pas kaq shumë vitesh. Tre golat për bregdetarët i shënoi Devi Bregu, që automatikisht u shpallë dhe gola shënuesi i këtij edicioni me 16 gola. Teuta e mbylli kampionatin me 66 pikë dhe riktheu titullin kampion në Durrës pas 27 vitesh.